Mirë, do flasim tashmë për aksidentet fatale rrugore që ndodhin në vendin tonë, por gjithashtu edhe për sigurinë rrugore dhe për këtë do kem të ftuar nëpërmjet një lidhje Skype ekspertin e sigurisë rrugore, zotin Fatmir Hasho. Zoti Hasho, ju përshëndes, mirë se vini drejt për drejt në Report Televizion. Përshëndetje juve. Dua ta nis këtë bisedë me ju duke marrë shkas në fakt edhe nga ngjarja e djeshme në Dibër ku një efektiv policie u plagos rënd, teksa i shpërtheu një gom kamioni, por gjithashtu edhe më herët një punonjës i një gom misterie ka humbur jetën si pasoj, teksa frynte në fakt një gom të mjetit tonazhit të rënd. Si e lexoni ju, si eksperti sigurisë rrugore, këto aksidente flagrante, duhet thënë, në rrugë? Shiko, më shumë se si eksperti sigurisë rrugore, sepse këtu nuk kemi të bëjmë me sigurinë e rrugës, po këtu kemi të bëjmë thjesht me aksidente në punë. Pra, nuk janë zbatuar rregullat e sigurimit teknik në punë. Sepse, për të argumentuar, këto dy rastet janë pothuajse një lloj, me një përjashtim vetëm se në rastin e parë kemi humbje direkte të jetës së punonjësit që po merresh me ndrimin e gomës. Shiko, çdo lloj profesioni, çdo lloj pune, çdo lloj veprimtarie ekonomike duhet shoqërohet detyrimisht me rregullat e sigurimit teknik të kryerës së kësaj veprimtarie. Dhe jo rrallë në Republikën e Shqipërisë, pavarësisht një pune që është bërë, pavarësisht një ligji që ka dalë, që ka dhe një numër 10.237, ende lë për dëshiruar në zbatimin e rregullave të sigurisë në punë. Rasti i parë dhe flagrante e ilegjës, unë lidh, domethënë të dy rastet kanë një lidhje të përbashkët, kryesisht me cilësinë e gomave që përdoren te kamioni. Duhet ta kemi parasysh këtë punë. Sepse një gomë, nëse është në gjendje të rregullt teknike dhe me parametra të rregullt, nuk ka pse të shkaktoj plasje të saj, pra që do të thotë një fuqi e madhe kur mbushet me ajër dhe të shkaktoj dëme të rënda tek njeriu. Por ndërkohë, dhe rregullat e sigurimit teknik në të dy rastet, unë mendoj se nuk janë zbatuar. Në rastin e policisë rrugore, këtu do të thoshja që afërsia me mjetin e ndaluar për të krijuar atë lirimin e rrugës, sepse kështu e lexova të paktën në lajmet tuaja, që është afruar shumë mjetit dhe duke u kryer kjo veprimtaria ishte plagosur. Pra përsëris që nuk janë zbatuar rregullat e sigurimit teknik për kryerjen e një veprimtarie si fryrja e një gome, sepse ajo ka rregullat e veta, që nga vendosja e krikove etj. Dhe pastaj pjesa tjetër, cilësia e gomave që përdoren në mjetet tona dhe kryesisht të rënda. Nga kush nuk është zbatuar ky rregull i sigurimit rrugor në rastin e kamionit që i shpërtheu goma në rrugë? Nga ana e kompanisë, nga ana e drejtuesit të mjetit, nga kush? Do me thënë, në të dy rastet, personi që merresh me riparimin e gomës ka një kod ose një fal rregulla të sigurimit teknik se si duhet kryhet kjo veprimtari, e cila duhet jetë e shkruar dhe duhet jetë afishuar dhe çdo punonjës që merret me këtë veprimtari duhet jetë i njohur me këto veprime që duhet bëj. Pjesa e parë dhe pjesa e dytë ka të bëj me cilësinë e gomës e cilën të cilën po kryesh kjo veprimtari. Pra duhet i ndajmë të dyja. Më kupton? Duhet i ndajmë të dyja. Kemi dy raste, zoti Hasho, flagrante të ndodhura në mjetet e tonazhit të rënd. A ka një kontroll teknik për këto mjete? Si respektohet? Çfarë ndodh? Shiko, kontrolli teknik, të paktën në dijenin time, në 2 vjetët e fundit, ka një përmirësim të mënyrës së kontrollit. Problemi tani qëndron se tek gomat bëhet ai vetëm kontrolli, po themi, i pamjes vizuale të jashtme, ku matet thellësia e gomës, shikohet batistrada ose ka elementa të defekteve të dukshme të jashtme. Po ndërkohë, firmat të cilat operojnë e din shumë mirë se çfarë gomash ka në mjetet e tyre. Kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet të dinë dhe sa kilometra përshkruajnë këto goma dhe duhet zbatuar rregullat në mënyrë shumë strikte se kur duhet të ndrohen. Më kupton? Pra gomat janë një element i automjetit, aq sa janë të rëndësishëm për punën që kryejnë, aq janë të rëndësishme edhe për rreziket që ato sjellin. Sepse ne, po të pyesësh me dhjetra drejtues mjetësh sot, të bën një kontroll,
99% e tyre nuk e kanë dijenin se çfarë gomash kanë në mjet. Më kuptoni? Qartë zoti jashtë. Dhe në mënyrë të veçantë pastaj, sidomos kamionat e rënd, që janë të kompanive që punojnë, duhet keni informacion dhe drejtuesi teknik i kësaj kompanie, që zakonisht është inxhinier mekanik, duhet të ketë një database me gomat të ça modeli, të ça viti, kur janë vendosur, sa kilometra kanë përshkruar dhe kur vjen afati për të hequr, duhet i heqin. Dhe çfarë ndodh në këto kompani zoti Asho, në qoftë se ju keni informacion, respektohen këto? Jo, shiko, nuk është çështje informacioni, kjo është çështje profesioni dhe ne i ndjekim këto gjëra, domethënë i ndjekim në vazhdimshmëri. Po problemi këtu është që në qoftë se kontrolli teknik aq i ka mundësi dhe teknike dhe kohore. Pra është një pjesë të mos i bijem në qafë kontrolli teknik, sepse në qoftë se kontrolli teknik do të merresh edhe me letrat se këtu janë këtyre gomave, nuk do të mbaronte kontrolli asnjëherë. Po drejtuesi teknik i firmës e ka për detyrë për të bërë një kontroll të përhershëm të gjendjes së mjeteve dhe një nga kontrollet më të rëndësishme që është pikërisht kontrolli i gomave. Zoti Asho, dua të ndalem edhe te aksidenti tragjik i rrugës së Arbrit ku një mjet i Benz 240 u nda në dysh si pasojë përplasjes dhe nga ky aksident fatal humbën në jetën tre pjesëtar të një familje, katër të tjerë u plagosën. Sipas jush, kush është shkaku i këtij aksidenti? Janë mjetet, janë rrugët apo vetë drejtuesi? Këtë kam, në rastin konkret aty tek ajo, tek ai vend që ka ndodhur ngjarja, për mendimin tim, janë problemi i drejtuesve të mjeteve që nuk kanë zbatuar normat e qarkullimit rrugor. Pastaj kolegët e mi që merren direkt me këtë çështje dhe kanë informacion plot, do t'i japin edhe një rezultat më të plot dhe më teknik. Po në rastin e parë, në shikimin e parë, për mendimin tim, është problemi i veprimeve të drejtuesve të mjeteve. Për mendimin tim. Zoti Hasho, dhe një pyetje të fundit, çfarë duhet të ndryshojë në mendimin tuaj për sa i përket sigurisë rrugore? Duhet të ndryshojë ajo pjesa e cila shteti duhet merret më shumë konkretisht, dhe kur flas shteti, e kam fjalën për qeverinë dhe për kuvendin dhe për ato komisione që ka kuvendi, më konkretisht me sigurinë rrugore, duke u futur pak edhe më thellë në problemet që ka siguria rrugore, sepse dhe këto dy aksidente që ne përmendëm në fillim të kësaj janë një pjesë shumë e rëndësishme që të mos ndodhin aksidentet. Pra duhet marrë masa më konkrete, më direkte dhe mbi të gjitha çfarë kërkoj unë është që ne duhet punojmë më shumë për kërkesën e llogarisë si zbatohen këto detyra që lëm në afate kohore të përcaktuara. Zoti Asho, do të doja ta zgjasja edhe më shumë bisedën me ju, po për shkak të kohës, më duhet ta mbyll këtu këtë bisedë. Ju falenderoj dhe për kaq që mendoj se dhash një lloj opinioni. Edhe unë ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për bisedën që zhvilluam.